Horoskopi ditor e njëte 16 mars 2023. Dashi, bëjni sytë 4 gjatë saj dite dhe mundohuni të zgjithni rrugën më të mirë për të zgjidhur problemet. Në disa momente hëna do t'ju bëj disi konfuz. Jeta sentimentale ju të dashuruarve do të përmirësohet. Do t'jeni më afër partnerit tuaj dhe do e keni më të lehtë të komunikoni me të. Nëse jeni ende vetëm, influenca yjeve do të sjellë takime të rëndësishme dhe dashuri me shikim të parë. Shikojni me kujdes personat që do t'ju dalin përpara. Në punë, mos u hallakatni me gjëra të kota, por përqëndrohuni tek thelbi. Në planin financiar do të duhet të hithni hapa të menduar sepse mund të keni probleme më vonë. Demi, jeta juaj ka mundësi të ketë disa ndryshime gjatë saj dite, mund të keni kundërshtime me ata që ju rrethojnë dhe duke ngritur zërin mund të krijoni konflikte të forta. Situata në çift do të jetë e paqëndrueshme. Mundohuni të zgjidhni sa më parë mosmarrveshjet dhe të konsolidoni lidhjen. Vullneti juaj i mirë do të shpërblehet. Për ju beqarë do të shfaqet më në fund dashuria, përgatituni për një ditë plot kënaqësi. Jupiteri dhe Saturni do t'ju sjellin shumë fat në punë. Financa do t'jenë të paqëndrueshme, por me paguzim dhe këmbgulje, mund të arrini të vendosni ekuilibrin. Tentoni një herë sepse nuk keni çfarë të humbisni. Binjakët. Sot do të jeni kaq të zënë me punë sa që mund të lini pasdore disa gjëra vërtet me vlerë. Mundohuni të gjeni pa kohë si të reflektoni sepse mund të bëni gabime të pandrejshme. Ju të dashuruarit duhet të bëni më shumë përpjekje për ta kuptuar edhe më mirë atë që keni në krah dhe do t'ja plotësoni dëshirat. Nga ana tjetër ai do të përgatis një surprizë që asë kishit menduar dhe imaginuar më parë. Ju beqarë do të keni takime pa fund, merrini gjërat shtruar dhe njihuni sa më mirë me personat që do të takoni. Në punë do të vazhdoni me qetësi projektin e nisur, në planin financiar do të keni fat, gjërat do të shkojnë edhe më mirë se sa ju e kishit menduar. Gaforia. Sado do t'ju ndihmojnë yjet sot, nuk do t'arrini do të shmangni disa probleme që ju kanë dalë kohët e fundit. Era nuk ka për të fryrë në favorin tuaj. Në jetën tuaj në çift nuk do të ndodh asgjë veçantë që duhet shënuar. Megjithatë, dita do të jetë bukur dhe do të ndiheni mirë pranë atij që dashuroni. Për ju beqarët ka shumë mundësi që një miqësi të kthehet në ndjenja të forta. Mos u druani as pak, por shprehini ato që ndjeni. Në punë, disa kolegë do të mundohen t'ju bllokojnë rrugën në mënyrë që të mos arrini ku doni. Merruni sa më shpejt me to. Pamaturia në planin financiar do t'ju kushtoj shtrenjt. Ulni sa më shumë shpenzimet. Luani. Planetët do t'ju bëjnë një dhuratë të bukur gjatë kësaj dite dhe e keni për të ndier shumë të plotësuar më mirë se më parë. Në përgjithsi do tjetë një ditë shumë e mirë si për ju të dashuruarit, ashtu edhe për beqarët. Ju që jeni në çift do të filloni projekte të përbashkëta dhe do të ndiheni të lumtur në krahët e partnerit. Ju beqarët do të keni dashuri me shikim të parë. Mos lini as një mundësi të ikë nga duart. Në punë do të ithni goxha hapa para dhe do të ndiheni më të sigurt në vetvete. Mos shpenzoni pa kufi nëse nuk doni që buxheti të rënohet. Mendohuni mirë për para se të ndërmerni çdo hap. Virgjëresha, bëni zgjedhjet që ju duken më të arsyeshme gjatë kësaj dite dhe mos mendoni më se si do të ecin gjërat më vonë. Jetoni momentin dhe argëtohuni sa më shumë. Venusi, perëndesha e dashurisë, do t'ju mbështesë më së shumti ju beqarët. Takimet do të jenë interesante dhe personat do të jenë mjaft veçantë. Përfitoni sa të mundni. Edhe ju që jeni në çift do t'ja kaloni mirë dhe mirëkuptimi do të mbizotrojë gjatë gjithë kohës. Në punë duhet të tregoheni vigjilent dhe do të keni pak më tepër besim tek vetja juaj, vetëm kështu do t'ja dilni. Kujdesi duhet bërë edhe në planin financiar. Mos dëgjoni këshillat e të tjerëve, por bëni atë që mendoni se është e duhura për ju. Peshorja. Planetët do t'ju bëjnë mjaft kritik ndaj vetes gjatë kësaj dite. Do të mendoni gjatë gjithë kohës se jeni ju që keni gabuar
dhe nuk do t'ju mbushet mendja lehtësisht për të kundërtën. Venusi do t'ju garantoj një jetë sentimentale harmonike dhe mjaft të bukur. Do të ndiheni të lumtur pranë atij që keni në krah, ju beqar do të përballeni me surpriza të këndshme. Mos neglizhoni festat apo takimet që do t'ju bëhen gjatë kësaj dite. Në punë duhet të ndërmerrni më shumë iniciativa dhe të mos keni frikë të provoni eksperienca të reja. Disa miq do t'ju japin një ndim të madhe. Do e keni pak të vështirë të ekuilibroni buxhetin sot, por me pak mundim dhe maturi do t'ja dilni mban. Akrepi. Përvoja do t'ju bëj më të mençur gjatë kësaj dite. Nuk do të keni më mosmarrveshje as me kolegët dhe as me ata që keni në krah, përkundrazi, do e shihni me optimizëm të ardhmen. Për çifte dita do të jetë e qetë dhe shumë e mirë. Do të keni edhe momente pasionante në të cilat emocione do të arrijnë kulmin. Ju beqarëve do t'ju duhet të bëni pak më shumë durim për të bërë për vete personin që ju pëlqen. Mos i thni hapa të nxituara gjatë kësaj dite. Në punë do të ndryshojë gjithçka. Falëndikimi të diellit në planin financiar, fati do t'ju buzëqesh. Blini ato që keni për të bler, por mos e teproni me shpenzimet. Shigjetari, nëse doni që gjërat ju ecin më mirë, mundohuni të jeni sa më të arsyeshëm sot. Këshillat e të afërme gjithashtu duhet i dëgjoni, pasi do t'ju bëjnë vetëm mirë. Klima në çift do të jetë pak e trazuar. Kujdes, mos tregoni shumë posesivitet, sepse do të lindin debate dhe zënka të shumta. Mos kërkoni të jeni ju që të komandoni tjetrin, por mundohuni të ruani barazin. Nëse jeni beqar, nuk duhet të shihni personat që do të takoni si objekte kënaqësie, sepse do të jeni të humbur. Jeta profesionale do të kërkojë më shumë kohë dhe durim. Financa do të jenë problematike dhe ju nuk do të mund të realizoni planet që kishit bërë. Britjapi. Planetët këshillojnë të mos bëni pyetje të tepruara sot dhe të mos kërkoni me çdo kusht të zgjidhni enigmat më të mëdha. Lëreni ndonjërin të Britjapi. Planetët këshillojnë të mos bëni pyetje të tepruara sot dhe të mos kërkoni me çdo kusht të zgjidhni enigmat më të mëdha. Lëreni ndonjëherë jetën të rjedh ashtu si vjen. Kontradiktat nuk do t'ju mungojnë jetën tuaj në çift. Tregohuni të matur dhe mos e teproni me ato që do të thoni. Një fjalë gabuar mund të lëndoj thellësisht partnerin. Yje do të jenë në anën e beqarëve dhe do të sjellin për ju dashuriçka të këndshme. Shfrytëzojeni sa më shumë ditën. Në punë do të keni arritje maramense saqë as vetë nuk keni për t'i besuar. Me financat situata nuk do të jetë as pak e mirë. Gjithsesi, nëse merrni masa sa më parë mund t'ja dilni. Ujori. Sot do të arrini çdo gjë që dëshironi, por do të jeni edhe të jetë modest. Saturni do t'ju nxisë të keni edhe më shumë besim tek vetja. Do të merrni vendime të rëndësishme për jetën tuaj në çift dhe kjo do t'ju bëjë të ndiheni edhe më mirë. Personi që keni në krah do t'tregohet i dashur dhe i sinqert me ju. Nëse beqarët do të kalojnë një ditë interesante dhe me emocione, kjo do t'i kënaqë. Përfitoni nga takimet që do të bëni. Në planin profesional do të ketë ndërlikime të shumta. Duhet të mundoheni dyfish për të rivendosur qetësin. Klima në planin financiar do të jetë e favorshme. Mund të kryeni më në fund transaksionet që kishit menduar prej kohësh. Peshqit. Sot do të jeni shumë të drejtë dhe do i gjeni gjithmonë mënyrat për të arritur atë që dëshironi. Buzëqeshja që do të keni shpesh do të përul para jush edhe më krenarët. Mos ndryshoni asgjë sot në jetën tuaj sentimentale, sepse do e keni të vështirë të arrini të ndërtoni sërisht ato që keni ndërtuar deri më sot. Ju beqarët nuk do të krijoni një lidhje as gjatë kësaj dite, por gjithsesi, takimet do të jenë interesante dhe pas disa ditësh jeta juaj do të ndryshojë. Në punë do të keni performanca të shkëlqyera dhe mund t'ju bëhet edhe një propozim i rëndësishëm. Mendohuni mirë përpara se të jepni çfarëdo lloj përgjigje. Financat do të jenë të mira, do të mund të kryeni transaksione të rëndësishme që do t'u përmirësojnë buxhetin.